Atë nuk mundi ta lëkund asnjë rrufe. I mbjetoi edhe dorës mizore të njeriut përgjatë historisë. Qytetarët e ruajnë atë me shumë fanatizëm. Tash për rapin 4 shekullor është shfaqur frika se mund ta prishim vetëm pikërrimat e ujit. Sead Zhurniqi, i cili kujdeset për këtë rap, thot se kanë kërkuar që të bëhet konservimi i tij në mënyrë që të mos dëmtohet. Ne si te që kemi bu kërkesë për mbrojtës që me ardhë në put disa të lojt të konservime pasi që ka fillu, në shkak jetësis ka fillu me dëmtu nga mama, kemi kërku që me gjithë një ekspert, në se konsë nevoja, pakuj me lënat ekspert që vjenë dhe konservon, disi sepse i ka kontrolu me i para qitë disa vëjma, ku këmdhile të ujnë tonë dhe një graduale për dëmtu. Në këtë lojgje, shumë pranë vendit ku gjendet rapi, dikur ishte një teqe, tani shfrytëzohet vend pushimi për njerëzit. Për këtë rap, ekzistojnë shumë gojdhëna, të cilat flasin edhe për origjinën e ti. Gojdhëna që vazhdon të qëndroj edhe sot e kësaj dite, është se atë e mbolli i pari i teqes së dikurshme, i ardhur nga Shkodra. Shumë lidhët me historinë e shejtë, Shejt Sulejman Bushatiu, si ti kanë për Shkodrës. Në Gjakov, dhe për Gjakovës ka këtu, në prezent ka formu teqe në dalë. E kur vjenë në fillim, ka shkak disa konflikte dhe mjelket, në mënyrë mistike e ka mjelket. Këtë dhap, viti diku është 1650-52 që e gjithëton rapi, ka marrë një hu, kallën për zjarënit edhe ka një do, ka thënë këtu ka me këtu ka një mjelë, edhe mënyrë mistike kjo është që mjelë, ka më thënë prej vitit 1650 që e gjithëton rapi këtu. Ndërsa drejtori i Qendrës Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Prizren, Samir Hoxha, thotë se çdo ditë po bëjmë përpjekje që në kuadër të ruajtjes dhe mbrojtjes të shtrinë investime për të përkujdesur për të gjitha monumentet në Prizren dhe jo vetëm. Sigurisht që shumë monumente tjera, por edhe rapi i Marashit bën pjesë në grupin e atyre asiteve të rariteteve natyrore të cilat kanë status të mbrojtur ligjor. Rapi, njëni prej bimve shumë vjeqare, dykun rrëth 400-500 vjeqare, i cili thuët edhe nga gojdhonat, edhe nga fakte tjera historike, të cilë të përmendit shumë autor, është një bukuri natyrore, gjendë në pjesën e Marashit, kjo zonë ka mbrojtje të veçant të mbrojtur, në kodër të aneksit të ligjit për qendrën historike të Prizrenit. Çdo ditë po bëjmë përpjekje maksimale që në kuadër të ruajtjes dhe mbrojtjes të shtrimit investimeve tona për të përkujdesur për të gjitha monumentet të cilat gjenden jo vetëm në qytetin e Prizrenit, por edhe në rajonin ton, por edhe për t'i promovuar ato. Një edhe antunduese thotë se pandemia ka ulur dukshëm numrin e vizitorëve në qytetin e Prizrenit.